diskutimet për të kaluar me ton për herë zgjojnë vëmendjen e opinionit publik. Por duhet pranu se shumica e shpjegimeve që çarkullojnë në këtë mjedis debatesh, shpesh të zjarrta, mbesin në nivel të hipotezave. Po cila është të kaluam ja jon? A jemi shoqëni që shquhemi për kujtesë kolektive të zbet? A ishim udhkryq i qytetërimeve? Çfarë na thotë, çfarë na thon dëshmitë arkeologjike, historike e me radhë? Këto dhe pytjet të tjera do t'i shtrojmë për diskutim me Petrit Qarkadjion, i njuhën më shumë si këngëtar, solist dhe kanta autori grupit mirë njuhër Gjeriko. Zoti Qarkadjion, mirë se herë në kuadrë. Mirë se gjithë, afem, dhe dhe për shtesë. Do shtë ashtë njëna prej intervista me Matralla, ku uh, nuk tjepët, uh, si me thonë, nuk këftohësh për me foli për muzikën, po për diqka që njërzit nuk e dinë nëse po. e dinë, që e ki si pasionë punën në studimeve në fushën e arkeologjisë. Për në fushën e arkeologjisë, duke kisha me thonë, ma te për shkaku që kom për e kom përfundu studimet e arkitekturës, ndo është tërhek ajo pjesa e kullëmtimit të e, objekteve ta themi për antikitetit të tutje, që ndo është domeni ma te për i arkeologjisë. po. Uh, mirë po arkeolog si jam. <laughs> tamam. Ëm uh, si do të së fundi vjen marr me një seri emisionesh ku ke fol për qytete, një fund dyre që që shpjegou për për to, një fund udh për shkrimi, kështu. Po. Ëm um, uh, ku më nis diskutimin A jemi, a kemi dëshmi një farë mënyre, a jemi u kryqi qytetënime vashtu si që pretendojmë, Shpesh në biseda thua. Po Ballkani në përgjithësi mundem të them që jemi një, uh, në ë rajon në udhkrysh të civilizimeve. Po për gjeografinë shqiptare më tepër kisha më thonë që është në periferi çati udhkrysh. Do <laughs> të thonë nuk jemi ë uh, do të thonë në aspektin e shkëmbimit të uh, kulturave, Uh, mirë po dhe të balafashimeve uh, të më dho për gjatë historisë, ma tepër për janë disa qendra tjera në, si për shambull, pika ndështë ta ma e lartë të Balkonit, po flasëm për, për Stambullin, aty, do më thonë, ni, uh, ma tepër ajo është një lokacion ku ndodhin ato në gjarët të më dho, soj për uh, si shkëmbimit kulturave, ashtu edhe të balafashimeve në mes të uh, kushtimisht ta themin mes lidhjes edhe të perëndimit. ë uh, nëse kthehemi më herët në antikitet ë uh, diçka e tillë ka ndodhur ndoshta në, në Gadishullin e Itakës edhe Peloponezit me luftat ë uh, mes të Persisë dhe të ë uh, qytetëve shtetet uh, greqisë antike, uh, thon, ku përmenën ma tepër si dështan këtë të kontekstin e, e balafashimit, clash of civilization që e marrin si një një shambull të hershëm. E, mirë po prapë se prapë Balkanin është ta ma tepër edhe kjo rajoni jonë, ma tepër bëhët pike në zetë, ma vonë, do më thonë me qenë se pikërështë këtu të geografia shqiptare pikërështë, ndodhët ajo vija e ndomjës mes të uh, romës lindjes edhe romës përendimit, ose uh, do më thonë romës Bizon. edhe bizantit, që që kanë uh, titullu ma vunë, si e mërtë, si, si e mërtë i mështë ma i vëndshëm. Uh, plus, mas ne ajo shkonë në ku ma te për tu theksu edhe me ordhjën uh, e përëndërisë osmone, në thonë, mes balafashimit, mes Osmanive dhe kërësesht Habsburgve ose Evropës në përgjësi. Plus mandejt i shtot këtu edhe ambicia e, e Rusis, sidomos me Petrin e Madhë për me dalë në ujrat e ngrohta, aty motash Balkoni veç bot një, një pikë kogja e nëzitë nëse mund të më thonë. Mirë po, e, si, po, nëse po flasim për geografin e, e për geografin shqiptare, nuk është që do më është një rajon ku ndodhë në gjarje shumë të më dha. Kështu që paka shumë, kështu kështu e shok. Ajo vazhdojnë me mbet një pikë e nëzit, një pikë e ku takuhën, ma te për kisha me thonë, interesat të uh, uh, fuqive të mëdha. Ashtaj ajo rasisht edhe në Balkan ka fillu edhe lufta a por botnore e tjera, mirë po nuk është, prapë se prap nuk është si geografi në shqiptarë, pak të një geografi, një geografi shumë transishme rëndësishme në këtë uh, uh, teatrin e nëzareve të mëdha dha bëtënore ku balafaqohen në uh, uh, civilizimet. Me gjithë tendencen për të vetë përshkru si që shumë anë pasarës të civilizimeve të mëhajët, po pojë vetë mëhajët, kështu po. më në ranë. Gjurëm me gjithatë ka të këtune civilizimeve të mëhershme. Po. Pse kemi një farë lojë mungese, onët pak të në kam përshkjupin, kemi një farë lojë mungese ndaj kujdesit të këtune gjurëmve një farë ndyre, nuk qëtetet tona Uh, ato që kanë një farë tradite pak matë vjetër, ato që kanë një farë historie pak matë vjetër, uh, kanë kan bejt asisoj një farë mire, nuk është problem, hish fjalla vjen një rrugë me kaldrëm, me ushtru me asfalt, ose një mm -hmm. Një, uh, vjetër me umvesh, me një fasad moderne, Ka. e kështu me radhë. Lajët të ta në të shpërbame për një ko shumë, kanë dohë një farë loj kulturocidi këtu, prej vetë shqiptarëve, vetë këto qytete pse na mungon në formë mënyrë kjo vetë dije. Hmm. Po ë e, e para punës a do të po kthehemi pak mrapa, ë gjeografia jon e pak në gjeografia shqiptare po flas sidomos nëse kthehemi në antikitet nuk ka çka ka shumë ë objekte të përmasave të mëdha si për shembull çysh janë ta themi në Greqi, në një pjesë, në pjesën e Turqisë që ka dalje në detin e gjerë, në detin mes dhe, apo edhe pse jo edhe pjesa e bregdetit në, në Kraci. Ndo ta me përja të amfiteatrit të madhë të dursit, dursit po. cilër është dishka pak ma për masave dhe ma të mëdha, po e dim fund funit të rëndësin e dursit si liman, mirë po nëse po i referohemi të azom asaj për qka fullet për të kryosisht, flet po fletë për trashegimin e perandërisë Osmanë në... Po. Do më thonë, në geografin tonë, në qytetet shqiptare, në, ajo mandej veç këtu futët aji elementi i pikrështi punës teme në, në tezën doktoraturës e cila dhe titullohet ideologjia, identiteti dhe arkitektura. Gjatë punës që e këmë bo, gjatë këtune viteve në hëllëmtim të kësaj teme, me qenë se si uh, case study është janë marrë hapsinat publike të dy qytetëve kërësore të uh, Tiranës edhe të Prishtinës, në në qimë vishari në fundit. Ideja ka qenë që mu përfshia dhe shkupi, mirë po ato kismet për ma vonë si pjesë e nëjë hullumtimi, ose si botimit nëjë libri, të si diqka. Edhe dhe gjatë këtëne hullumtimeve, jem njëftu me një, uh, me një studius shumë serios, uh, ndoshta dhe referenca kryesore saj për ketë uh, kulturës, trashegimis uh, në përgjësit për andërisë osmanën në Balkan, është referenca kryesore, është fjallë për Mikael Kiel, uh, edhe i i cili ka pun, do të thon, përveç botimit të numrit të madh të librave, ka pasur një bashkëpunim të tepërt të ngushtë me Universitetin e Stambullit, edhe gjithmonë kur të flasim për këtë temë patjetër se duhet me ju referu ati. Ë uh, ai gjithashtu ka qenë i ka vizitu ë uh, pjesë të gjitha shtetet e e Ballkanit duke përfshirë edhe Shqipërinë e, e Kosovës, Verhuxës. Bile bile ka qenë prezant ë uh, në Shqipëri në momentin kur ka fillu shkatrimi masiv i objekteve të kultit, objekteve fetare, uh, pas ndikimit që ka pas revolucioni kulturor në Kinë, uh, që ka pas ndikimin që ka pas në Shqipëri. Uh, dhe ai, do më thonë, është dëshmitar okular i uh, do më thonë, uh, utëzimeve së si të shkatronë këto objekte. Ishë përshkrymë detaj. Po, që ka mundëm i si, do më thonë, pak me generalizu këtë, nëse dojë me generalizu këtë temë, a jep edhe shifra për të caktume uh, për shtetet e Balkanet e cilat kanë dalë prej, uh, prej perandëri sësmanë edhe thot që uh, në shumicën e rostëve, për si në Sërbinë, në Bulgarinë, në Greqinë, uh, përçindja e shkatrimit të objekteve arkitektonike të cilat janë pjesë e trashëgëmis uh, që në kanë betë prej parandërisë osmone, shkon dhere në 99%. 99%? Po. Shifër e lorë? Shifër të më thonë, të pabesushme. Në Shqipëri, thotë është 98%, është shumë, shumë precis soj për ketë numrave, ose numre të përçindjeve, është për mu është pak problematike se që zhvjen njeri dhere në, në shifrat të tila, 98, 99, me qëfar që ka janë ato parametra matës mirë, po prapë se prapë përflasim prap, për një studius shumë serios, do me thonë, Shqipëria sot ajo që ka ne shuhem, si për shamu qyteti Gjerokostrës, qyteti i i Beratit, të cilat jenë ndoshta mbetjet më të mdo prej e kemi fjallim sidomos për lagjet e banimit, për sokoqet, për shtëpite vjetra, e tjera tjera mësit ashtë i përmendi ne po ka dhe në numër shumë i madhë, të që ta zonë edhe në Gjerëkosë, edhe pëse Gjerëkosë është pjesë e, e qyteteve të cilat janë në mbrojtje të UNESCO-s, prapse prap është një numër i madhë i gjamive, teqeve, e, hamameve, haneve, bizistaneve, të cilat mu nuk egzistuhin, janë shkatru me femel. Dhe më thonë, për shambull prej me e di prej 14 gjamive apo 13 coj ka pos gjirokosta, sot ka ngell vetëm një. E, dhe më thonë, komplet që na shohim prej trashegimis arkitektonike sot në Shqipëri, që neve prapë se papë na duket shumë kërë shohim qytetin e gjirokosta, se të beratit e dishka pak që ka ka në në Tiran, në Shkoder, kjo është veç 2% Do më thonë, komplet asaj se qëfar ka Ka mbi e tu Do është ta, rasti është pak ma i but në Kosovë Përshka këse Regjimi nuk ka qenë Aqë brutal Regjimi ideologik për flasë Sidomas mas luftës dytë botnore, mas 25-ës Në është ta do t'him Këto detaje pak e, pak ma vonë, mirë po që për shambull Beogradi, bile mu mëra herën e fundit, para 2-3 muje isha, po ma tepër 3-4 muje, shpedi s'ho bonë, në shkurt një vizit në vizitë në Beogradi dhe isha në vizitë pikrës të pjesa e asaj që qëtë Kalimekdonit apo, apo e, Kaloja e Mejdonit, prej Turqisht të zvjen si uh, si e mërtim, edhe aty ofër është Barakli Gjamija, është Gjamija ma vjetër dhe vetëmja, me së adhijune, e cila kam bjetu në Beograd prej uh, 127 gjamive komplet ka pas uh, Beogradi. Uh, Mos të flasim më për kushet i për shfarë uh, pasunije tjetër të madhe të tashkimis arkitektonike që ka qenë prezente uh, në komplet rajon e Balkanit. Gjithashtu edhe në Athin, që Bilejovës ka lume këmë qenë, edhe uh, aty uh, saj përket uh, trashegimisë uh, për andërisë osmane, uh, po thuj se e është e, e shkatrume. Edhe aty janë cifra 99%, mos me thonë dhe e 100%. Uh, ti folë ndër tjera për një farë loj, qëllimit ideologjis po. për zhveshjen, ose si me thonë, zhbamin e kësaj trashimie, pjesë trashimis, që ndëllidhët me përandorin. Po. Uh, a, a ka ndru në do njëherë këtë qëllim, se ndoshta përandorin osmane, islamin, se e, mund ta identifikojmë si një farloj armiku të këtyre regjimeve, dikur ka qenë i tillë, po ndoshta tash nuk bëhet kushtimisht qëllimi ka ndruar, nuk bëhet më atë qëllim. Jo, po mua edhe në këto vend edhe s'ka më po thuj se çka e shkatru. <gjë> se ajo po. Pje, ajo pjesa dërmuese ka shku. tash na po flasim na shtama te e përmend edhe më herët, Kosova është një rast tjetër e, për zonë Prishtina, Adhepse, edhe pse edhe Prishtini pjesë shumë e madhe. modhe asaj trashëgimi është shkatërruar. Mos harrojmë që bërthama e qytetit Prishtinës, cilë në ka përbasi do mos pazari, ku është sot sheshi të cilin, sot po quhet sheshi Adem Jashari më përpara ku është kjo përmendorja e bashkim vlaznimit e cila është vendos pas shkatrimit të, të pazarit aty ka qenë edhe një hamam tjetër, një hamam i dytë, mm -hmm. mbetet e, et, e, mureve, e, cilat mu imi pa dhe sëtë, nëse afrohemi pak më ofrë të hapsina, ku është e rëthune të parlamenti. E, gjithashtu, ka pas një gjami tjetër, e cilat është, është shkatru, ofte të, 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 të atër, po flasim, po. Mm -hmm. pasta është edhe kisha katolike, e cila është të kë, që është shkatrunje i të kë a, përmendoreja e Zajrë Pajazitin, që Zajrë Pajazitin, kështu që që përdu më thë, mështë flasim për numërën e madhë të shtëpive të cilat janë shkatru. Mirë po Llogjëve si lëgjëve të tona. E, mirë po ajo që ka ka ndodhë gjatë kohës e monizmet, po flasë gjatë kohës Jugoslavisë, do më thonë ku ju ka dhona ajo goditja ma madhe, është, godit, është ajo me shkatrimin e bërthamës qytetit, pikërështë me shkatrimin e uh, pazarit. Uh, me qenë se, do më thonë aty, rreth ati, uh, asaj e piqendrë është ka ndodhë komplet uh, uh jeta uh, sociale, uh, nëse mund të theme, përveç tregtisë përveç transaksioneve financiare. Mos harrojmë që aty ka pasur edhe një komunitet hebre, ëh, të cilët kanë qenë aktiv me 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 tregtin pikërisht në, në pazarin e Prishtinës. E kështu me radhë, do më thonë ajo karakteri i qytetit të vjetër të Prishtinës mo e, po se është shkatru për fatë do më thonë nuk ka qenë ashtë brutal si ku në Shqipni, me qenë se edhe kjo pjesa e vjetër tash që kam betë po flosin për pjesën ku gjindin gjamia e Sultan Fatiut, e Jashar Pashës dhe e Sultan Muratit, me gjithë objektin e muzeut komptari, cili nuk do më thonë kur është bo objekt, së shpeshe njën në për debatën media, që ja atribuojnë në e, austro ungarisë Austro po. nuk është nuk është vërtet, ajo është një objekt i a, një objekt i administratës, bile mas akcesht i ushtrisë së perandërisë osmone, e, që është të ndërtu në në shekullën fund, në shekullët të nëntë mëdhet, po kuptohet në stilin e, neoklasik, me qenë se veç ato ndikimet kemi fillu me i po janë kanë qenë më të hershme në Stamboll, ka dalë kanë fillu me u aplikuar edhe tek ne. Po si pjesë e ta themi modernizimit, jo vetë po të administratës, por edhe të çështjes për Andrin Osmani. Po mandej çka ka ndodhur është e kemi edhe një pjesë të tjetër, një goditje tjetër që ka fillu me uh, me ndodhë luftës së fundit në Kosovë, Uh, mirë po e cila uh, do më thonë, nuk ka pas hovin si e madhë. sidomos me rastin e hamamit të Prishtinës, ku po. fasada hamamit është betonizu. Do më thonë në dishka e papame, me ndodhë. Që shka ndodhë dhe në Gjakov, fjalla vjen disa rrugë dvjetrat me kaldrëm, është po. zhvendosë kaldrëm, është jenë vendosë kubza ose brasë të tira, po, ale më, më brutalë. Janë, janë vendosë plaka të <coughs> granitit ose diqka, dhe më thonë... Uh, po, se rast i gjamiës uh, për parlamentit e uh, Jashar Pashës, po. uh, uh për i 2011 ka fillu renovimi i sajë dhe ka betë ku është, do të tashë është afer për fundimit, po fjala vjenë si rast, të regonë sa, so, pa kujdeshëm. Si rast qen, ka qenë një më thonë, një rast ekstrem, edhe me drejtë më thonë, për cilën në shkaku që jo marrë me këtë pjesë të e, studimit e të lumëtimit, ka, ka interesu se që apë ndodhë, mirë pas një herë nuk ko marrë një përgjegjë adekvate se cila është arsyja dhe motivi që po shtyjët për një periud, ka që gjatë dhe për lijet në atë gjendje, dhe më thonë, një objekt i përmasave të tila, shumë serioze për rajonën e balkonit, ajo është gjamia me sa adiune është gjemija ma vjetra në Balkan. Edhe është, do më thonë, 1392. Me, me 3 vite mas... Me, me minare të veçantë, se prej gurje. Po, prej gurje është komplet, minare e gurje, bile ajo po, është minare e, e cila i përket ma tepër nuk ka lidhje me, e, me stilin e, klasik të arkitekturës osmane, e cila vendosët kryesesh mas punës arkitekt me Mar Kjo është domethënë më herët 1392 atom aty halo vren ë uh, e arkitekturës selçuke. Ëh. Domethënë është ajo procesi i tranzicionit prej prej selçukëve te uh, osmanlitë. Më ndalë të një detaj se me gjasë shumë më informu më rrëthësaj të, të kjo objekt. Një piesë është të folë që sepse kam kam pas rastit me shkruaj vet për oh. xhamin, uh, edhe një pjesë uh, një që i është shtu si aneks me qujt i avdeshanës, gjamis ose... Kur është ar... tu jos, nuk të dihë? Thuhet që është pjesë e, e, e o, mos, mos i është në veshë në periudën e Austro-Hungaris A jo, ka qënë... Qen... Kam këtë informat A ju? Jo Si do qoftë në mandë një prej arsye pëse thuhet që është zvarrit sepse është uh, kanë dasht me me vju në atë formën e, uh, autentike si që ka qenë pakit pjesën shtesë. Unë drejtë me thonë të vetëm përgjigje zyrtare që ka marrë për këtë punë është që ka pas një rast të aferës korruptive. Sa po. për këtë rastit të restaurimit të xhamisë dhe kaq më tepër për, për ndonjë arsye tjetër nuk e di. Tjerat janë tash e them me kohë dhe kohë, mundet me pas të vërteta, mundet edhe mos me pas të vërteta. Po na për në e <laughs> uh, shpegjimit uh, zyrtarë. Uh, po, po me fjallë tjera, që ka për du me thonë është që nuk kretë kjo që se filloj me ato se a, a jemi ne si shëshni po. për gjecë, për shkatrimin e uh, trashegimis kulturore, arkitektonike, pa marë parasysh fëndë funet për cilës uh, përëndëri po vjenë me qenë se këtu veç Osmanlinë që më konë, për maja dhe kemi po. Bulgarte, e kemi Bizantin, e kemi e, bësa dhe një periut të mbret një sërbe, e kemi mandej e, mos flasim për Romën, e tjera, tjera, kështu që e, kjo e fundit ka qenë pies e, e do me thonë, e, orientalizmit, është një thjesht një metod e e atij diskursi orientalist, ë e cila, cila na më tepër e kemi të njoftun prej letërsisë, mm. historiografisë, prej historiografisë, historiografis, mirëpo e cila ka dhe ë dorën e vet edhe në ë në trashëgimin arkitektonik dhe jo rastisht janë bërë shkatrime të përmasave të tila, me qenë se objektet të tila, e, pjesë e kësaj trashëgimie janë shumë të rëndësishme pikërisht për atë që e tha edhe te më herët, ë të, të kujtesës kolektive tonë. Edhe thjesht ajo kujtesë kolektive ka pas tendenca prej pushtetit të caktuar me u shkatru ë në mënyrë që më zonë vend një ideologji e re, nëse po i referohemi ë periudhës komuniste, periudës komuniste në mënyrë që ta krijojë një njeriu në po, ri. Njeriu po, i ashtu është. Po. Ë, qytetet e mëdha, pavarësisht si më thon, regjimeve në për të cilat kanë kalu, metropolet e mëdha, ju e jo dini shumë mirë, kanë shtresime të vjetra, si më thon, historike, të cilat i ruajnë me një farë lloj rigoroziteti. Ktu ti vjen një farë përfundimi që ë që qëllimet ideologjike ndoshta kanë ndryshuar me nuanca qoftë të vogla, po me gjithatë uh, e vetë mja uh, pjesë e kulturës të është haresha, nëse mund, mundi me me qëjtë kështu. Po, e, uh, o shumë e vërtet që vedia e, uh, shëshërore nuk është në nivelin e dëshirushëm. Me qenë sa jo kishë qenë një presion fun-funit i opinionit publik, karshi rrujtjes ose mos shkatrimit të tashimis kulturore, mirë po shpesher populli ka qeni pa fuqishëm kërshi uh, politikave shtetnore, kur ka ardhë puna të kë uh, shkatrimi kësaj, i kësaj tashimie. Uh, o shumë e vërtet që përthu që metropolit të ndryshme me rruin me rigorizitet, uh, mirë po edhe në Evropë ka rastet tila, uh, kur uh, trashëgimia arkitektonike shkatërrohet në përmasa të mëdha. Ta zëm me rastin e, e Spanjës. Pas uh, uh, rëmjes shteteve muslimane po, të, të Andalusit, sajtë, të, të cilat kanë pas një kozgjatje bajegit madhe, dikara dhe 600 vjetë. Mirë po dhe aty është kry, do më thonë, një shkatrim masiv i, i uh, infrastrukturës e cila ka mbet prej, prej patyrën bërtrive, mirë po ka një dalim sët, që Spania uh, e kove moderne i lypë me lupë, do më thonë, në betjet e atën e gjurëm gjur, të asaj trashegimie, me qenë se tash veshmoj, adin, uh, do më thonë, edhe vendia ë uh, nuk është e njëjtë me uh, vendin shëshnorë të, të para 5-600 viteve. ë uh, ndoshta do të rosti tjetër. Ktu te ne gjithashtu është diçka të cilën ata kanë zgjidh si problem ë uh, shtetnor. Do sa uh, ë Ballkani vazhdon akoma me mbet një pikë e nxit e ballafaqimit. ë uh, edhe pse e kishtë dosh me qenë e kundër vend ven se me qenë një kolorit i bukur, i, a, i mdikime të, ndikimeve të ndryshme të qytetimeve, shpesh ajo e merë karakterin një balafashimi. Kjo është fatkecija, fëndë fundit. Si duke të sa dy Tirana e Prishtina, kur i vizitan, pa me këto gjurëm që për herë e ma te për mbullohën një farë mënyre fshihën, hmm. Tirana e ka tash kjo është një përfundim i personal jo akademik e Tirana e ka kry atë procesin e ka qiu deri në fund s'ka ku shkon më atë ë do të thon të sa i përket të zaventimit të hapësinës ë të publike dhe të shkatrimit të deri nga pothuajse nga më të funit të tashkimis uh, arkitektonike, kulturore, edhe nuk është rasti njëjtë si kur me, me Pristinë. Prishtina a prap se prap ka diçka pak matëje për të uh, të konzervume edhe të vërrujtën. Për rjedhimisht, shpesh e diskutujme edhe me shok në, uh, në Tiran, edhe pse është një qytet shumë ma dinamik për të flasë për Tiranën, prap se prap aspekti shpirtënor është më prezant në Prishtinë se son në në, në Tiranë pikërisht për shkak të ë ambientimit të ë të një pjese pak më të madhe të asaj që ai njohim ne si trashëgim kulturore, arkitektonike. me qenë se në fund fundit objektet e kanë jetën e vet. E kanë edhe shpirtin e vetë nëse hinë në jora sesh kur futesh në objektet vjetra, ku do në botë, aromat cilë në ty e ndinë, muret cilat i shëfë, tjeshtë e, e për cilin të kënjereu në mënyrë të pavëdishme në një ndjenjë këthimi mëropa në, në histori, edhe bënë shumë amistike, dhe thjesht i jep ata që do ta çojmë kusht i jep një shpirtëni. Po Prishtina në aspektin e qytetit funksional. <laughs> Ose jo funksional. <laughs> ja ne zemër kesh më neva. Ë <laughs> <laughs> se më kujtuu timi yt sot një njërë, për voja. <laughs> po. <laughs> po, në formë të përvoja. Po. po drejtë më thon Prishtina është një qytet i cili e para punës nuk e ka infrastrukturën e duhun për me përbalu numërin e madhë, numërin e kashët madhë të banorëve e para punës, po edhe të frekventimit të njerëzve me rana ditës. Të mështë harrojmë që me rana ditës do shta dy fesh, tre fesh ma te për njerëzi. Hi në dalin në Prishtinë se sa që e, banonin këto. Kështu që e, kjo është një nga për arsyeve që e bën jo funksional pështinën. O shumë normale, se kërkush nuk ka mujt me imaginu që mundët me pas, sidomos po flasim për vitet e 70-80-a, kur janë bo planifikimet urbane për pështinën, nuk kanë mujt me imaginu që mundët me pas një dyndje ka të madhe të, të banorëve drejtë pështinës, po kjo ka ndodhë kryesisht mas uh, 99-tës me dinamikën e re që është plotësisht normale dhe njerëzve nuk mundesh më ndalute me ë uh, do të them me lëviz drejt kryeshtetit. ë uh, kështu që uh, gjithashtu mande janë edhe aferat korruptive ë uh, të cilat kanë ndodhur në uh, sa i përket uh, planifikimit ose ose dikush mund të më thonë edhe nuk është planifikuar në mënyrë të duhur, ka mangësi, nuk i, nuk kemi hetuar mjaftueshëm të kërkojë ndjesë po ndërbe. Po, po megjithatë kur bëhet fjalë për këto ndërtimet masive e përdorim një tok fjalësh që ndoshta ja vlen me shtjellu matutje mm -hmm. për mafinë ndërtimit. Po. Ë uh, Prishtina këto çebesa do Tirana e kanë përjetuar me gjatë këtë fazën e fundit do shta akti fundit i vrasjes kushtimi shta asaj gjurmës të vjetër në, në Tiranë ndodhi me teatrin e vjetër kur edhe veç pa pa një farë valët proteste atje po këtu mandej nuk është ndal edhe është e vetmi arsye kjo që Prishtina ka mbetë kësaj gjysmë funksionale për shkak të këtyre ndërtimeve masive pa ndonjë farë plani ë uh, të mendu mirë mm -hmm. urbanistik mm -hmm edhe për shkak të fluksit të madh banorëve apo ku është arsyeja? Unë a ka shumë, shumë arsye. Po ka shumë arsye, po fillimisht është kjo. Do të thonë që thjesht Prishtina u gjet në një moment të paprgatitur për një dyndje të madhe të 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 popullatës të Kosovës drejt drejt çandës vendit. Edhe normal që ka shpërthyer me me ndërtime pale, unë nuk jam që po arsye të ai. ë uh, do të thon në industri të till ë të ndërtimtaris, një sektor të ton, ajo që ka ndodh normal që është e papranueshme, sidomos për lagjet të cilat veç mua kanë pas të definuar mirë ë karakterin ë e banimit. Ta zonë për shambull me lojën e do më thonë, ajo është qërëdit si një, një lagje dhe fundë nuk e ka kapacitetin për me përbalu një fluks ka shë madhë të njerëzve, ose një numër ka -të, të, të banorve për atë lagje, me qenë se asë rrugë nuk e kemi, asë më përgjësi thjeshtë infrastrukturën nuk e kemi për me përbalu një numër ka shë madhë. Uh, mirë po është dashën shënë ndërkohë më uponu me një seriositet pak matë madhë, sa i përket parandalimit ose thjesht me e orientu mënyrën se çysh ka me ushënu, um, se çysh ka me mbi mbi um, popullu. ë uh, çysh ka me mos tam mbi popullu, po çysh ka me u um, popullu Prishtinë. Mirë po ja çfarë kemi do e kemi pa po, na kemi pa po, mbi um, ndërtime. Uh, do të thonë ni për mëni. Fund fundit njerëzit nuk mundi me i uh, nuk mui me i fajsu sa ta popullit du të me bo një zhjidhje. Uh, vjen generata are familje ti kanë katër e katër fmi, ata martohen, buhen fmi, ju vynë një vend se ku duhet me, me etu, gjithë kush nuk e ka, nuk i ka pas mundësin, e, thon, e do thonë, e blerës e një objektit të rikështu që kanë buja, kanë fut Në bindërtim. Një bindërtim për sipe. Kjo, do thonë, është edhe aspekti e, i mirëqenjës financiare, dhe një që, që materialit që ndikonë në ketë këtë punë. Mirë po, prapë prapë ka mujtë me u... Uh, menazhu me ma me. u menazhu, ka mujtë me u menazhu, ka mujtë me, me marrë një, një, orientim tjetër. Për dojë riso, ajo është ka është ma ironikë në këtë këtë punës që pjesa e qytetarëve të cilët e kam posë një vëdije uh, ma të naltë shëshnore dhe nuk kanë dashë më ubu pjesë e një fenomenit të tjilë të të mbindërtimit, janë penalizu uh, në kuptimin që tash me qenë se është fund-funit është një situatë ku s'ki qare pa bo legalizimin e, e objekteve. Në, pse po them që janë penalizu kjo pjesë atjetër, përshka këse këta pikrështë duke e respektu uh, ligjin për mos uh, ndërtim, ose për mbindërtime e tjera, penalizohen do sa këta tjertë, do më thonë, shpërblian. Me qënë se jemi kritë në fond e misionit, emisionit, <coughs> shkoj shumë shpejt, kom bështypjen. Edhe një pytje, so, mos jemi shumë vonë në kuptimin e reorganizimit të ty qytetëve të mdoja? Po, po, me shkurt mirat. Me qenë se janë objekte do më thonë objektet që kemi po duke ndërtu në Prishtinë, në Prishtinë, si në Tironë, janë objekte betoni. E, betoni nuk është një material si druni, që heket edhe që mëntu të letë, ose thjesht rëno të letë. Kjo është që dishka shumë ma problematike, cila është e, ka zonë vendë dhe me shumë, me shumë problem të madhë mundët me u largua ja. Mirë po, mundët me u stopu, ndoshta në periudha pak më të gjata nëse planifikohen veç planifikohet zgjerimi i qytetit a me metoda të duhura ku mirën para syh hapësinat publike e, edukative, shkollore, distancat mes objekteve, lartësia e objekteve tjera, të tjera nëse mirën para syh këto parametra atë ë edhe vetë njerëzit kanë me dëshiru me jetu në një logjit të tilë, e tjil, cila jetë një komoditet matë madhë, edhe ndoshta ndikon në ramjen e, e qmimit në tregë, e cila nesër mas nesër bon vahi dhe ja mundë sa në shtetit që mja kompenzu dhe me rëzu atë banesë dhe me maru në i fushë. <laughs> <laughs> po kjo, që dojnë, është wishful thinking. Da, oh. edhe një gjusën pykje, <clears throat> ndoshta ke dëgju se i larg realizimit aty në idealeve po si do të thotë ë uh, ke pas rastën me dëgju që thonë nëse ish bashku Kosova me Shqipëri Prizreni si një kryeqytet a kishme qenë funksional në kuptimin e organizimit urbanistik e uh, nuk më nei ai më tepër bile bile ë uh ma mirë për Prizrenin është mësë me ndodhe, jo. Ja? Të më thonë, që ta marim rastin e, e rastin e Turqis, kërë qëtëti është Ankara, është kërë qëtëti administrativ, mirë po kërë qëtëti historik në bjetët Istanbul. Istanbul. Ta edhe në rastin tonë, me në vërtit, Prizrenin është qëtëti maj bukur në Kosovë që kemi sidomos për shkak të trashëgimisë. Në Istanbul miniatur. Po. Na mund ta thon. Edhe ë prapse prap un ma jam i mendimit që ajo e le të mbetet ashtu në ky qytet historik i jon. Edhe kjo pjesa tjetër, kjo është arsye ndoshta no pse janë të kujdesshme klasat politike nuk na bashkojnë. <laughs> Jo, nuk nuk e besoj që është aty se tash po i në temp tjetër. Sigurisht, sigurisht. <laughs> Mirë, po, ë, po më duket sikë kjo është diçka e cila vetë është e, e zgjidhme si si problem, në kuptimin që papse pap do të funksionojë kështu, si si do të funksionojmë si dy shtete të ndryshme. Shqipnia me Kosovën, mirë po ajo nuk donë me thonë që e, na mos të punojmë drejt bashkimit komptar, se bashkimit komptar ka ko, metoda tjera që është realizohet, jo do mos dëshmërësht në përmjetë Usë po thëmë që jëmë kundër, kësha pasë që është ideale, po është ideale ajo që na gjithë shqiptartë me, me funit, e që unë fëndë funit dhejtë finalizimit projektin e rilindazve, cilët un me shumë zemër i i takoj edhe për kroj, mirë po ë uh, ka metodash tjera shumë më të rëndësishme. Siç jemi munduar me bu të paktën kuvet fundit në primjet bashkimit të mediave, të shkrirje së skenës artistike në një skenë të përbashkët, letërsisë se shumë, shumë, uh, dhe më thonë, elementet tjera pak arkeologi, arhitektur edhe ideologi. Erdhëm në fondë. Fajmë dhe shumë që këndoha kohën për emision. Fajmë dhe përftirësën është e knaci. Knaci është e imen. Fajmë dhe.